producent i talentuar i dhjetra spektakleve, mbështetës dhe promovues i artit tradicional shqiptar në hapësirën etnike të kombiton dhe në diasporë, ideator dhe krijues i medias vizive muzikore që ruan, kultivon dhe përçon tek brezat e rinj vlerat e identitetit kombëtar shqiptar. Presidenti Jasgën Hakla i mirë shërima. Atëherë pra ju urojmë suksese dhe zotit Zim dhe gjithë artistëve gëzuar vitin e ri, plot suksese në shtëpiat tuaja. Faleminderit shumë. Faleminderit. Pata, sofër nuk ka, pata shkodër si thonë, pata vitiri zdonë me ardhë, ndaj me brohorim të rasim të gjithë humoristët në skenë të vinë. Oleme, oleme. E, i thonja unë. Ore ti, që ke që pen si mërë ti, ore lajzite? Êshtë vetë roli, maja, roli. Për prite, prite, se kemi allëre. Vdicja për një glenjë këpur. Vdicja. Ore, të kisha një glenjë të pia me eksëre. Pas të ndalë të vdis një e virgjër. A dhe në burë? Tua! Gjeje! Aji, të akord, për ku të gjenjë, nuk ka! Ja, a ka në një burë në të pelena për shkodrë këture? E shikon? As njeska! Janë të tërë si puna jote! Oleme, oleme! E! Nuk i kam me ty, isha të thirë shenin. Oj, o të ri! Urna! Jo, jo, për të rizja gomarin. Me dhej! Qa kam me të thonë? Qo, e ti e shumë në të duarë, po. Ma më thosh dhe gjithmonë gjyshnja. Oleme, oleme! E? Ja, beni e ajo, jure. Oleme, oleme! I thesh nja unë. Kur s'ke pullën do atë që sërën, e pra sa ndaj më shumë citati se më të kulufisam ty unë. Po unë që jam burë, unë që jam sërë, maj, unë jam burë, se më nga trove. Të akordë, po, u bënd të gjithë me qëlimin, e më kafshët po bënd qëlimin, vetëm unë më fria, s'ka, nuk ka. Ta shë qëmë të të morë vështë, ti edhe në burë edhe në borë. O, uti, më të shmese. E, për gjo, unë s'ka fare oferta se jam shumë e pështirë unë, shumë e pështirë jam. E dhe ti ke kushte? Qëshjare? Pësere lopa më beri mua, njëri jam e mund, o që, ma më betë repelam, rote. Se edhe në burin, majtëme? E, gjo, burin e dua, ose të mire dua? E dua të jetë ozgon, i mod, i fuqishëm, me muskëllë të jetë, të netër të jetë. Po të ja edhe në burin me njitë mobilit në këtë shtata? Oji, po jore, jore, po hem sa një qofte se dua unë, se nesër pas nesër ti ngrej vetë pantalona taj. Ne në popa në pona, mëj. Që le vëzë të rrimë? Se ne ikën valtë. E, ikën valtë, që shishtë dhe buri mirë? E thash. E? Buri mirë është taj që flenë popa në tova. Që le vëzë, re? U si i me që mi e tjëre? E, po të akord, bëll me këto anekdota, si me mori uria, e më shumë në pësmave, shumë në pësmave. E di isha unë që të shumë. E, ikën valën prapë. Në ikën valë. E, temë. Që dhe? E di isha unë që të shumët në ruria, pra në i ka mordhi përgatitun, du me të qiti dorkë. Që dhe?
dam, Darko, ku të dam? Për Ariel e Luka. E kam Darken me veti, maj, pas gjellë e stolin, ku të më ullë. Që le fës? Nuk kemi stol, tu për ma jep të në shifet, në shi. Që të me langër? Gjë, unë duan që kruto e pas anda një lëngë frutash për gurmazin. Mirë, në me rejër këtë që s'punem? E? Për të sa të hapi qesën? Në krudon? Në edhe këtë tjetën që është ka mol krudo? Në edhe këtë blangën e frutave? Rrësh! Blangët i loshtar, s'ka moqa me dhonë, dhe qesën. Që nëre, uja ma se unë gopa vetëm tukaj parë këto. Për të që të haqë? Unë pahoa qesën. Që dhe vëzëre, u si gjengë të diturim. Në takort, me që se unë gopa, në shi jam gati. Ma thoj, që do ti, ma thoj që do se jam gati u tëra. Jam gati, fëll. Që duhen prej të jeta? Ehe. A ke sërëzishta? Po. A din që duhen? Ma thonjë, rëfëll. Më koro bateria makinësa, pa më një manë me nëzë me të shtyme, a? E u, i ku e më që vitiri sat, a, ma vria unë, a, shëllian ju e gëzuar, pa, e... Notën e mirë! Dhe tani, Mondi kërkon një nuse. Po, nuse du. Mi mra ma gjithë dhe herë. Pas të në pa më vizioni me vëmenje. Se kam halë. Kam halë ma halë. Qa thë ti adën malë? Qfar malët ma? E në të rëzi. Unë dy nuse, marë nuse, e pra, të manë malë. A dini që të mu bo një nërë, vëtingu, e pra, me në kapë vëtingu. Du nuse, marë, ej, kam shku 43 vjeqë beqarma. Qa thëti, nuk i kam 43, bese 43 të hi për 50, në birë vjeqit i kam. Për që kujtën ti? E kush mori në qafë mu, që kam me të beqarë? Nana, marë nana. Më thote nana, Mondi, mas i gjërgoj vajzat. Edhe unë një kështu. Mondi, kur desh nga shpia, mas i fol vajzave. Edhe unë prap kështu. Mondi, i ruj se nga smon vajzat. Edhe unë prap kështu. Një dit dola me nanen. Hajtha nana, dalim bashk. Kur shaf një femen, i them shive maj nanë sa mirasht, shive se i ka trupin, si se në vi, me dhe gojnë, thema rrit djatë ceke në kujshi. A, i thasha? Po, pa shive maj nanë thash këtë tjetër, shive sa mirasht, shivesh, vajze marë, mire mërgojnë, the mërë i djetë, si babën e saj e kena ku marë. Qa bojnë që të majnani thësh, pa ke tjetër majnani thësh, që është me fustan kështu, Leila. E budal, më tha, e budal. Pa pse majnani thësh, pse budal majnani thësh, pse? Pa nuk ka tha vajzë për ti, pa tash ne me ta vajzë, do të rahatona majnani, se nuk do të marim nusi prej kinit. Aja thash nansë këtë fjallin prej kinit, në ke prej në zemër, tha. Po pse majnani thash, debulesa jeme dhe ka ken, ti me mori nusë kineze. Unë thash nusë në kineze, po, ta manë besa thash, kur të nërojmë shajin, që të pim kafet e mlaja, me në 900 krush, aje mori thash nansa, pa qëfar kinezet majnani, si përfundim 12 resht nana, bashkë me babën, të kërku nusë për mu e nuk më gjetën. Ata kanë lyp, a nuk më pëlqeshin marë, njana thote nuk ashti bokër. Unë shëmi bëgër, unë kam fitu misë e në zaltë kirit marë. Pa, unë i bëgër të kulmi, tjetëra thote ashtë shkurt. Pa pëse marë në qenë ashtë shkurt, ashtë do në më martua? He? Nese një kështu ma vazhdova, i thash nasë falim nesë për ju se a gjaj nusën vetë. A dënë disë më dulli i vojzë bolë për bolë. U sa bëgër ishte? Unë e posh, a jam pak. Unë shif atë, aja shif mu. Unë shuf, aja shif. Aja shif, unë shuf. Tangë në ola. I thasi je. Mirë, tha. A je mirë? Mirë, tha.
nuk disha që mi thonë gjën tjetër. Hera por një teme që kisha në lufemen. Meta, që mi thonë, që mi thonë? Mi thonë dëshyrej. Tha që po më thetë që shvejt dëshyrej këj mumër. Mi thonë të lakmëj. Nuk shkan, po thëtë kjo ke ka katunar. Për zotin pa. Që mi thonë, që mi thonë? Si mi e thonë, si mi e thonë? Mu kujtua i filmi shqiptar, malet me blerum. Me atë lillën, lillën labin. Mu kujtu, ajo batut, ajo thash. Ej! Të duha për nuse. Që thumë, më tha. Po i thash, e të mu hadhë në qaf. Lene që mu hadhë në qaf. Pa dhe më puthi. Pasi më puthi. Një këtu, të kjo rafshnalta këtu, e diri në kësë të hunës. A tu i thash vedit, mund a ke ka ndaj herë. Një puthi dha. Burje, dy nepi. E dhe e dhash dy puthje. Puthin e parë, ma lujti krytë, e kapin balë. Puthin e dytë, thash për japë një puthje intime, pe më lutë i krytë. E putha këtu në butë kresë, e ma mu shigojnë plot me leshe beqime. Hej, mare desh, thash. Ta pysë mërë thash, si e ko emnin, si që disha e semnin. Si e ke emnin, i thash. Më në shashem, tha. Tha, si e ke? Më në shashe. Hajde, emnin, hajde, thash. Se ndashni të thras edhe nësh, edhe shache. Si për fundim, nga gzimi ma, la kupitën ti, i thash, a ke nëj kundërshtim? Ja, ja, tha, kështu tha, nuk kam asni kundërshtim për, nuk kam, tha, absolutisht ta. Por në fillim, tha, unë deshta me e pa. Që do me pa, ma i thash? Du me pa, tha, ash me flok, tha, ash pa flok, ash me mustak, ash pa mustak, ash i shkurt, ash të i gjatë. Mi thash, këni me pa, maj, djalin mërë, tha. Qëfar djalin me i thash? Djalin tanë, tha. A i marë, i thash, maj, më në shaqe, ishe në regull dherit ashti. Po pse më në tha? Po pse më tha, për kem të nusë ti? Po i thash, du për vedi, maj. Për ty, tha, po, tuk shma i dhe i. U të plashin sujt, i thash. Ku po më shem dhe i, unë jem të qap. Po qëfar dhe jetë? Sa e thash fjallën cap, ma në shashe, iku me vrapë. E thira, ma në shashe, o shashe! Nuk unal. Pa na arda sante të kjo, e në dhe kaloblek. E? Ma zajnë i nuse. Se jam i fort, mërë jam top, top, top jam, jam i fort. A që i ka thonë 40 e kërk, aja ka fut kotë ma. Falem nërit. Tështi, du me juknu një kang, kanga shumë e bukur, ashtë për japa në gjitë, që shkojnë nga një qytet, qytet tjetër, ju e një vetë një shmitar, me dash me shku në vese, s'ke ku shkën, duhet me hinë lokal, me pina i kafe, me i shishe bira, me i sëna, se tanë qytetet, unë nuk di në Shkodra ka në vese, ka pa pas dikur, ke gjimnazi, edhe a i ka ikë palan gjumë, të shpeshke i din guzhin. Ajde! Oh, oh, oh! Muy hale kumayeti, muy hale, muy hale, muy hale kumayeti. Kam dyor, kam dyor, vi vërdal me bekne dor. E po kam dyor, muy kam dyor, vi vërdal me bekne dor. Jah nana, jah nane, o bo bosh na gjetine. Jah nana, jah nana, jam bër gjithë baklava. Një
ve cesnadır eti. Oh moj bashki, moj bashki, një ve cesnadır eti. E poç po heçin burat e shkret, tu ju shtremu mos e bajnë brek. E poç po heçin burat e shkret, tu ju shtremu mos e bajnë brek. Jahnana, jahnane, fonograç na gjetine. Jahnane, jahnana, pali kush do baklava. E shikoni, ja, merri. E po mos e gjisha makin e vete, do gjisha plas. Oh, oh, jam marhat. Kam hapë dhe trefi, i trashi 200, i holi 100. Me shumis kam ullje, ullje me shumis. Hajdeni, hajdeni, ja. Për sebe pe, me revece në me vete. Po dole në për sebe pe, me revece në me vete. Se nuk ka një nevojtore, janë bërë gjitha e mbëllëtore. E po nuk ka një nevojtore, janë bërë gjitha e mbëllëtore. Jarna na dal nga dal, e se njerëzit hapa shal. Jarna na dal nga dal, e se njerëzit hapa shal. Jarna na dal nga dal, e se njerëzit hapa shal. Jarna na dal nga dal, e se njerëzit hapa shal. E se njerëzit hapa shal. Ju faleminderit.